Mbi 230.000 pensionist këtë muaj i morën nga 100 euro më shumë. Ndarja e këtyre mjeteve është në kuadrë të pakos për përbalje me inflacionin. Por kjo shumë atyre nuk po ju duket e mjaftueshme. Këto 100 euro janë të mira, nuk mjaftuin, nëse këshin dhanë për çdo muaj, atëherë është shumë rregull. Na këshin ndihmua shumë. Po nuk mjaftuin, kur parat nuk mjaftuin. Po, është ndihem pa te, nuk mund t'i thot. Po, nëse i jipëm që të 100 euro, që po i shlaftin, e përmisojnë bujtjet. Hacipe të bëhaja, gjithë është tret, kur në bërë nëse të i hacipe. Por që të ashtë, kur gjithë që 100 euro. Kumë përnu, 43 vjetë kumë përnu, e mi morën aty, që mu i me bëhane me që të 100 euro. Hajde. A beshet dhe tonin në rrugë, janë i morë ka 4-500 euro dhe së një dorin në fund mujtë, jo na me morë pensionerat. Njoftimin për ndarjen e mjetëve dha Ministri i Financave, Hekuran Murati. Si pas ti, kjo përbën shtesën e tretë brenda 12 muajve të fundit me të cilën qeveria ka mbështetur pensionistët. Me së tjera, Murati ka treguar që është hapur aplikimi edhe për student për të përfituar nga mbështetja prej 100 eurosh.